Ekipi i voleybolit për meshkuj ka bërë një prezentim cilësor gjatë vitit 2022 dhe pikërisht në fundin e këtij viti, duket se skuadra Kyçi Blu në ndërtimin e teknikut Artan Kalaja është brenda objektivave me kapitenin e kësaj skuadre Nikolin Sofarena. Pikërisht pas fitores në transfert me ekipin kosovar për ligën Gjergj Kastrioti. Urimi fillimisht për fitoren e Kosovës, Faleminderit Sofarena. shumë, Gaci, për interesimin edhe për afërsinë që i qëndron vazhdimisht afër voleybollit meshkujve. Po flasim konkretisht fillimisht për ndeshjen e ligës Gjergj Kastrioti. Një fitore në transfer 3-0 ndaj ekipit kosovar nuk është pak. Duket që skuadra ka qenë fort. Me të thënë drejtën, Liga Gjergj Kastrioti është një ligë unike kombëtare. Normal është i ligë që praktikohet për herë të parë në voleybollin shqiptar, është i diçka shumë pozitive të i posë parasysh edhe për shkëmbimin e eksperiencave. Dihet se ekipi Kosovar i Lubotenit ishte ekip që ka ata pretendimet e veta në kampionatin e tyre, ishte një ekip goxha i fort, në organikën e ti kishe disa lojtarë të huj, ne kishim him objektivat qarta në këtë meshe, dhe hanë që ne do të afitoshim këtë meshe me do e mos, sepse na duhet të objektivat në vazhdim, që do të thonë kërkohet kualifikimi për në gjysmë finale ose për në fazën play-off të kësaj lige, dhe besoj se ekipi arriti qëllimit në mënyrën më të mirë të mundshme. Duke përfshi edhe fitoren në Kosovë, por edhe ndeshjet për Kupën e Shqipërisë dhe gara për kampionatin shqiptar, Vllaznia është mes katër më të mirave. Dhe brenda objektivit, je kënaqur Padis, për këtë histori të për skuadrës? këtë histori në këtë moment jam i kënaqur. Faktikisht jam i kënaqur për këtë histori që ka pas ekipi. Jena mërena objektivave të sezonit që i kena vu vetit që ishën fillim të sezonit. Kena siguru, dhe me thonë, zonën play-off në kampionat. U kualifikua edhe në kupë për në gjysmë finale. Ishin të ndeshje interesante, dhe me thonë, që i zhvillaj ekipi. Edhe arriti që kualifikuat me sukses në fazën gjysmë finale, që është o faza më rëndësishme, cila do të luhet në fazën e dytë të këtij kampionati. Njëkohësisht jena, domethënë që jena ngarë në ligën Gjergj Kastrioti, jena bashkë me Partizanin, Lubotenin edhe Ferizën. Janë ekipe cilësore, paktën Lubotenin që lujt me edhe fitume, domethënë u bua një lojë shumë e bukur, një lojë interesante, edhe ekipja arriti t'ia dalë me sukses. Kena dy ndeshje me Partizanin ditën e shtunën në transfer, janë ekipe goxhat vështira, ekipe të konsoliduara, ekipe të mirë menaxhuara dhe të financuara mirë. Në përbëmje ty në kanë disa të dy ekipet si Ferizaj, si Partizani që kena neshet e rras, përbëmje të ty në kanë nga 3-4 lojtarët hujtë përbëmje të ty në, por ne kena ta qëllime tonë, dhe kena ta, na do të shkojmë për me fitu. Edhe të neshet që ne nesër pas nesër pas taj që të kena edhe pozita komode që pse edhe kualifikimin për në fazën gjysë finale të kësaj ligë. Çfarëna mund të themi që Vllaznia e Shkodrës në voleybol për meshkuj është ndoshta skuadra vetëm në Shqipëri bio, vetëm me voleybolistë shqiptar dhe po rivalizon edhe me skuadrat e tjera që kanë vlerë jo të pakta me element huaj. Skuadra Vllaznisë është shumë e vërtetë ajo që thotë ti që është bio, sepse është përveç se jo shqip, vetëm shqiptar, po janë të gjithë shkodran. Jena një brez lojtarësh me eksperiencë, plus o një brez tjetër i lojtarëve që janë mosh e re, që janë bashku ekipit. Edhe ne jena një skuadër bio, do të thonë shkodran. Pavarësisht është vetëm një skuadër në ligë, sepse po të shohim ekipet e tjera, kanë përbërje të tyre përveç lojtarëve që mund të kenë vendas kanë lojtarë të ekipeve të tjera të kampionatit shqiptar. Plus që futet edhe ardhet e huaja në ekipet e tyre. Shpresojmë që në vazhdim të kena edhe lvizje për i shoqat, që pse jo të forcohet ekipi që diën pretendent serioz edhe për vazhdim për fitimin e tetë trofeje, siç janë Liga Gjergj Kastrioti, Kupa Shqipërisë dhe Kampionati Kombëtar. Që janë bashkëpunimit me stafin teknik, me trenerin e parë Artan Kalaja dhe kolegun e tij Ermal Kraja. Bashkëpunimit midis sportistave, ekipit dhe stafit drejtues është shumë i mirë. Kena punuar intensivisht, kena përgatitur për këtë kompeticione, si i thënë që në arrit objektivat në fund fazës kampionatit. Shpresojmë që të kena këtë ecuri edhe fazën vazhdim. Për ju në vazhdim. Si pas informacionit me skuadrën në ndeshjen e Kosovës, ka udhëtuar edhe vetë presidenti Sandër Liçajza, e duke ndikur skuadrën për isë afërmi, një sinjal pozitiv, një mesazh pozitiv këtu për ekipin. Po, kjo sinjal pozitiv, s'diskutohet që është sinjal pozitiv, po shpresojmë që edhe presidentit ose kryetari i shoqatës të mushet mallja që në vazhdim pse jo me bal vizit që me forcu ekipin
normal që ekipi përveç konkurrencës, domethënë që do të konkurrojnë si i barabartë me ekipet tjera, prumja e elementëve cilësore në skuadër, rrito nivelin e skuadrës, rrito nivelin e lojës, po rrito rezultat. Në notë për mërkato... Këtë pjesë ja lojmë kohës, aja është pjesë që i takon stafi drejtus të ekipit, stafi drejtus qoqatës, dhe shpresojmë që në vazhdim pëse ja mund kena në e në levizje. Konkretisht, aktualisht nuk po levizje, por besojmë, shpresojmë që në vazhdim mund kena në e levizje. Kja është në të mirët punë, se të mirët ekipit volejbolit Vaznisë. Me këtë kontingent dhe me këtë formë sportive që disponon skuadra, ku e shikoni Vaznin në fund të sezonit, qoftë për kupë dhe kampionat? Në të ndërët, me këtë kontingent lojtarë që ka skuadra Vaznisë, në shumë Vaznin mes 4 ekipe e matë mija, dhe në fund të sezonit. Pas të e për modë nëllë, t'jallojmë fushë, t'jallojmë kosë, sepse nuk e ashtirët për me dhe parashikur diçka konkrete. Ishim me kapitenin e Vaznisë në volejbol për meshkuj, Nikolin e Qafarena, njëri për dy Qafarenave, sepse tjetëri tashmë luan në Katar, pas një përvoje në Itali, Gjermani dhe Ukrainë, dy vëzërit Qafarena që cilit përjapin shumë për volejbol shqiptarë. Falemnderit Qafarena, sukses e Vaznisë. Shumë faleminderit për jush për intervistën, për interesimin që shfaqni vazhdimisht për sportin e volejbolit të shkumës.